Republika Srpska. I tho, shko mbrapsht, ktheu mbrapsht në shpitale dhe bëj çfarë dush atje në shpitale. Pastaj gjua vazhdon të jetë edhe më rënd ku i flet shumë keq për simptomat dhe gjendjen e presidentit aktual të Bashkuarit të Amerikës. Pra kjo është situata sot në rajon. Dhe prandaj amerikanët duan normalizim në radh par, po duan normalizim të momentit, jo thjesht normalizim afat gjatë mes Shqipërisë Kosovë. Nuk duan një vader tre konflikti në këtë moment. Kjo është pak, atere, por e qartë. Lind pyetja ambasador. Jo, për këtë që pyete. Për këtë që pyete. Dakor, çfarë thot Bogdani, ashtu është. Domthon janë të angazhuar me një konflikt shumë të madh. Dhe sot që flasim ne, Ukraina thot kundër ofensiv, ai thot unë po mbroj dhe ka bën fortifikata Putini, nuk është se nuk mbrohet. Dhe nuk ka asnjë perspektiv të paktën të afërt si do shkoj konflikti atje. Është një pikpyetje e madhe. Dhe bota po merret me të seriozisht dhe duhet më. Natyrisht Putinit do i interesonte që të hapë diçka këtu, edhe të spastrojë vëmendja. Dhe shqetësimi i amerikanëve dhe europianëve më drejt është që të mos kemi gjëra të tilla. Por në këtë pikë amerikanët dhe europianët po kërkojnë që ta shmangin këtë duke tërhequr vuçicin gjoja me lëshime, me përgdhelje, se drasti, e kupton, dhe në një farë kuptimi, si pas meje, që është e pa drejt, se ata janë dremjec midis Kosovës dhe Serbis, europiantë, dhe këta mbështetës, dhe jo në anën e njëjtë apo tjetër, të paktën, duhet rrugën, dhe tani, me këto qëndrime që kanë mbajtë, unë gjykoj se janë ma shumë në anën e Vučićit, pikërisht për ta paqësuar atë, për ta tërhequr për vetes dhe të braktis Putini. Kjo është një strategji gabuar, mendoj unë, është krejtësisht e gabuar, ashtu si që ka qenë gabuar në paqësimin e Putinit, sepse konflikti në Ukrainë, si pas meje gjithmonë, nuk është vetëm pasojë agresivitetit të Putinit, po është edhe pasojë e politikës paqësimit edhe të amerikanëve, edhe të europianëve, që nga 2008-a... Ata ishin në një vlloj vazhdueshmërie me ato që patën dhe me Jelcinin, pra ata nuk është se pse ndryshoi individi, Jelcin, Putin, të duhet të tregoheshin. Pastaj ju e dini, NATO kishte partneritet ushtarak me ushtrin, me Rusin. Jo partneritet thjesht, strategjik. Strategjik. Në samitin e Lisbonës, për t'i dhënë pikërisht NATO-s, Rusisë ndjesinë që NATO nuk e ke. Pas agresionit të Rusisë në Gjorgji dhe shpalljes së dy republikave të pavarura brenda Gjorgjisë, si ka një kurs sot e kësaj dite, po thotë ky s'ka nevojë me një kurs sepse e njoftu. Ti e shpall partner strategjik. Po shton Ukrainën në 2014 pjesë lindore, anekson Krimen dhe çfarë? Morë disa masa simbolike, që quen sankcione, të cilat për 5 vjet, si pas raporteve të femenes, kanë dikua 1-1.5% në ekonominë ruse. Pra, pothuajset pa përfilëshme. Sepse ndoshta menduan që ore këtë Krimen dhurat Stalinia dhe Ukrajinës, Rushovi, pardon. Po, hymë ashtu pastaj me dhurata, do të përmyse gjithë kjo rëndë që kemi në, ja. Ate ka njohër Rusia në 91-shën, e ka njohër zytaresht, pastaj kanë marveshën 97-ën Ukrajin-Rusi, që prapë njëhet, dhe nga se kadrë. Në mërandu e Budapest është tjetra e, nuk përhim se, shiko, aja është temë shumë e gjerë. Kina dhe Franca e njohën në vëvonë. Kina, Anglia dhe Amerika garantusit e... Në gjykimin tim, heqësar në përthamore. Përgjësia përëndimore. Se, ju odini... E vazhdojmë pastaj. Njëba konkluzioni është, po e thotë ambasadori qarë që do mënë pondojë politikën e karotës, pajtim, do në odhës i në odhën Putinit. Do të bësh diktatorë dhe në zotrive të tjere që të mos flasim për fletë një. Do të bësh diktatorë dhe atë. Kjo është problemi dhe shqecimin. Ju do mërë fjallin? Për qëfar të tonë? Në pyti që e thashat e për konkluzion e ishte kyqë, zduhet pajtu.
S'duhet pajtu. E pra s'duhet me okay. Tjerë ka i shumë, vazhdoj me pika tjera, nga çështje tjera. A ka rrezik të plasë situata në Veri? Shohim pak çfarë ka thënë Edi Rama në momente ndryshme dhe rikthehemi këtu.